Atëherë miq, e blen telefonin, ky është pjesa e dytë e tutorialit se si të vendosim një telefon në punë sa po e kemi bler, telefon i ri. Atëherë telefoni që un kam është, siç mund ta shikojmë, 128 GB memorie, 8 GB RAM. Përse ju ndihmon rami? Rami është shpejtësia e telefonit në gjërat që bëhet brenda telefonit. Do e këshilloja në çdo telefon që blini ta shikoni me kujdes. Tashmë çdo telefon vjen me 6, me 8, me 12 telefonet të shumë të shtrenjtë. Unë do thosha që po patët mundësi mbi 6, ja, siç e shikojmë në kohë reale. Telefoni është i ri, ka vetëm programet e kompanisë instaluar, asnjë program në proces dhe kur e fundi 4 GB janë të zëna dhe 4 janë të lira. Do vendosen dhe programet, do bëhen dhe gjëra dhe normalisht nuk jetë më 4, do jenë 6 GB të zëna, 2 të lira dhe kjo ndikon në performancën e telefonit tuaj. Prandaj mundoni ta merrni sa më të madh në madhësinë e RAM-it dhe baterisë, pse jo. Atëherë, siç është Androidi, unë do ju ndihmoj për të gjetur opsionet, siç e tham location do ta fikim se nuk na nevojitet, opsionet e tjera. Tani do flasim për gjën që telefoni mbahet, që është kamera. Atëherë kamera ka opsionet e veta që çdo njeri duhet i di. Kur blini një telefon, shumë thjesht, mos e përdorni direkt sepse nuk do nxirrni cilësinë e saj maksimale. Atëherë, opsionet e shumta janë foto, video, more e tjera. Single taken. Tani ne do të hyjmë vetëm ke opsionet e settings. Jemi këtu. Aktivizojmë settings. Duhet aktivizuar shumë opsione, siç është skin optimizer, shoot suggestions, smart selfie angle, gjitha këto duhet aktivizuar. Jo të gjitha domosdoshmërisht, por unë kam aktivizuar se na ndihmojnë për të bërë foto sa më të bukura. Kjo është për të bërë shumë foto në vazhdimsi. Tani duhet ndalojmë pak këtu, miq. Shumë njerëz kur marrin telefonin e ri nuk kanë faj, telefoni vjen kështu. Që do thotë, telefoni nga kompania vjen me cilësi minimale, që do thotë bën foto dhe video me cilësi minimale. Atëherë, automatikisht ju do të hyni ke settings, siç ishim edhe një hapë camera settings, që mund të jetë këtu ose këtu në varësi të telefonit, dhe duhet të shkojmë këtu. Dhe këtu kur aktivizojmë cilësinë maksimale, do të shikoni që në gjithë numrat do zgjidhni numrin më të madh, që është këtu. Po të njëjtën gjë do bëni edhe për kamerën përpara, ballore, që cilësia maksimale, që është këtu. Por ju do thoni kaq? Jo. Këtë nuk duhet të aktivizojmë ose duhet të aktivizojmë në varësi se si do e përdorim ne videon ton. Ka raste që kur aktivizojmë këtë, videon zë më pak memorie, por nuk mund ta na e lexoj kompjuteri, varet në varësi të software-it të kompjuterit tuaj. Mirë është të rindezur, okay. Grid line na ndihmojnë që fotot të jetë me viza dhe ne të fokusohemi në qendër për të bërë foto sa më profesionale. Location nuk e që duhet sepse në çdo foto duhet vendosni se ku ndodhen dhe harxhon bateri ekstra dhe sforcon shumë kamerën. Metodat e bërjes fotove me Z ju ndihmon. Në këtë rast ne kemi lapsin, lapsi është me Bluetooth, ka baterinë e tij që do flasim në videon tjetër. Dhe siç e shikoni, bën foton sa herë që unë shtyp butonin. Dhe nuk keni nevojë domethënë për Z ose për tjera. Watermark jo, sepse në çdo foto do ju dalë shiriti se me çfarë telefoni keni bërë dhe nuk duhet sepse më vonë nuk i ndryshoni dot watermarkun dhe ngelen fotot momentet e më të bukura, ngelen me atë prishet dhe cilësia. Jemi në faqen ballore që kanë fotot. Atëherë, kjo është e gjëra, kjo është standarde dhe kjo është kamera frimit. Për momentin nuk po shfaqem gjë, se kam bërë foto me të. Po duhet të ndalem prapë ke opsionet e cilësisë. Mos mendoni se mbaruar. Në momentin që keni bërë settings në cilësinë maksimale, duhet shikoni këtë. Pikërisht këtë. Kjo po të jetë këtu cilësia maksimale e kamerës, ashtu si do shikohet në momentin që unë do e afroj dhe ju do shikoni specifikisht te kamera cilësinë e telefonit, shikoni. 32 megapiksel,
që është cilësia e selfie të kamerës. Në momentin që ju nuk e ndryshoni, ose e lini siç është, atëherë nuk do ketë cilësi 12, 8 apo jo. Atëherë do ta zgjidhni 32. Për kamerën parë, për kamerën mbrapa, po njëjta gjë. Atëherë, dashur miq, kamerën mbrapa duhet ta zgjidhni 3 të 4-ta që të jetë cilësia maksimale e kamerës që ju keni bler dhe telefon që keni bler. Screen Optimizer, siç dihet, zgjedh skenën më të favorshme kur ju bëni foto dhe Beauty që mund të rregulloni me filtra. Një foto paraprakisht para se ta bëni, nuk e kam aktivizuar. Dhe Beauty që është off, pa aktivizuar, që se bëhet on, rregullohen shumë opsione të tjera, të cilat mund të rregulloni edhe gjatë mbasi keni bërë fotot. Atëherë shkojmë te fotot. Fotot që realizon telefoni janë shumë pastra, të bukura, siç mund të shikoni edhe në video. Cilësia e tyre është maksimale, si shikohet, cilësia dhe sfumimi. Sfumimi është 1.7 deri në 1.5 apertura kamerës që ne e quajmë. Dhe cilësia është maksimale. Prandaj to telefon është quajtur vllai i vogël, po unë do thosha është më i mirë se Note 9 që është tani në shitje. Është super për foto. Kjo është kamera primare. Siç e shikoni, kamera është primare, mund ta afrojmë në maksimum, distanca është rreth 2 metra, 2 metra e gjys, dhe shikoni çfarë cilësie dhe çfarë detaje ka. Prandaj miq, investoni te një telefon që ju nevojitet. Ky është telefon për shumë gjëra, shumë specifik për shumë gjëra, dhe mbase nuk ju nevojitet, por mendoj që për foto dhe për procesim shumë i shpejt. Kjo është kamera e gjerë, kjo është standarde, kjo është e afruar me boka, me live focus, që mund të realizohet kështu në more dhe është live focus dhe sfumon pjesën mbrapa. Dashur miq, ju pres për videon e fundit, e cila është në detaje për lapsin dhe si të bëjmë çdo telefon Android sa më të shpejt, sado i vjetër qoftë ai. Ju më pres miq.